Atëherë të nderuar zotrinj, nëna motra, të gjithë pranishëm, gëzuar festën e 8 marsit, ju falenderoj, më lejoni të shpreh kënaqësinë personale që ndodhen sonde pranë jush. Uroj të kalojmë sa më bukur, në emër të grupit muzikor, si gjithë kolegët e mi nuk mund të lë pa përmendur, Piçunat e Labëris, Agron Kondin dhe Ushtrim Nuraj, të cilët na krijojnë mundësinë për mos të humbur vlerat tona folklorit, të këngëve dhe valleve tona të bukura. Do të doja një duart rokitje për këta dy ditë. Faleminderit gjithë. Falenderoj pa mas kolegun tim Shërbetin e Mizëqes Colin dhe gjithë këngëtarët të tjerë. Unë zakonisht i nisë mbrëmjet me një këngë, me këngën time të parë, sepse përmendimi tim dhe ju gjithë e dini ka kuptim. E kam bërë atë këngë për nënën time të shtrenjtë dhe vendlidhjen time të shtrenjtë, sepse të dyja janë shumë të shtrenjta. Inshallah Zoti e bën bar, kudo që jemi të kalojmë bukur dhe të mbledhemi një ditë sa më parë në Shqipërinë tonë të bukur. Faleminderit të gjithëve, ju përshëndes me këngën Atje ku më lindi nëna. Faleminderit.
Εδώ δείχνει μάχη.